Rastim bëda një sa nga Krusha Madhe. Jeni prodhues? I fort, vëllaj. Të lagrave, po? Të gjitha perimve. Apo në kalëzën pak për çmimet e perimeve në krahasim me vitin e kalum, ata në ra... Çmimet në krahasim me vitin e kalum njën maramenës e si jetë. Po një 50% e më shumë. Tridhetari, lakën, përgjësi i këjtë, shka kemi mjetë hejët i kemi bo me presë. Që si në shqit, ramja madhe. Në krahasim me vitin e kalum, ka shumë lartë. E pëse, që të mërmenje, pëse janë zbritë që ka shumë shumë? Po të është një pjesë e madhe, ka doli jashtë. Një pjesë shkëm deti, edhe që është të binë samët. Apo kemi, që më tonë interesim për qytetarëve? Ka interesim një pësijës ka rështë ashtë me si vjetën, me qëtë vitin shumë ka rështë. Edhe kamera dhe vitë tjera lama, shumë kamera. E qka mund është me thonë pëse qytetarët, a i kina i ide pëse qytetarët po shkojnë problemë prodhime që po vinë për e Shqipëri? Për i Macedonijës hinë mall pa kontrolish, që qëtar që ki domaten e ki më të madhe. Shqipëria s'lenë me dalë hiq, s'lenë, kompije kurën koha e patatës këtu sëtë mundët vjenë, anëlejnë asë mundësh me dalë hiq, nuk lenë asë një artikë kërën e Shqipëria, Macedonija dhe anë ati s'kishtonët me qitë këgjoj, këtu vëshinë më në mallë. Ata binë këto e nësë kemi drejtë? Ata binë, në anëlejnë asë mune medalisht. Nuk di kush që unë s'kom një alas që i ka që di kush, janë Macedonija, janë Shqipëri, mu Shqipëri një bo hiqë. Më thonë që mi pëthuj që shmime të pëmbe të perimeve në krasim e vitin e kalumë, se vjetë ka në rrë? Shumë, jemi shgëny që të erë mo. Ka mundësi që me lomë me gjutë këtë pishkinë se s'muna me një këtë, lodhëm. E për kundër kësajna nuk keni interesin për qytetarëve për shi levin e këtë? Valla po, ka rrë shumë valaj. Tu tregin e ki kur dush nëra 9-10, kur dush këtheju, vitet e kalume e këtu uhën, ka qenë të nëra 12, ka qenë gurëm. Tërë qka bo, dhe dhe nja po që ditë nëse muna me lidhë bashkë. A keni në mbështetje si farmar për shtetit? Qëta subvencione në japin herë bofshin, qëta sanë jo. Dhe ashtë kemi majtë mjë që i dishka do në ndryshonë si jetë, 5 sektirë bashkë që i kom qëtë vitin, po qdo vit i kom pas ka 5 sektirë, vitet e ashme, një hektirë dhe shumë kam okonë. Një hektirë kam okonë? Kam okonë, po i 5 sektirëve një, se s'ka mund si me një këmë. E s'ka mendan që ka mundat me bo shtetit, apo s'ka mundat me bo në... Shtetit ka po që shka dur shtetit, shtetit ka forcë sa dush me dasht. Ka forcë. Për shambull? Pa për shambull e mbron klientin, e mbron doganën, e këshyot do sanë shumë, në zezën, shumë ka shtetit. Falënderit. Në zëmë Kelmendi, Bujk, fshatit do atësar komunarë vecet. A mundën me në kalëzu për shmimet e perimeve dhe që është posilën në krasë me vitin e kalum? Me vitin e kalum, si vjeta shumë dopt, vjeta kanë shumë mirë. Vjeta kanë mirë, si vjeta shumë dopt për stejme. Sa është për shambull të shmimi për patateve? Vaj, du më të cantë, kilo. Kilo që ushit sot pa folë edhe, që ushit. Sa është një stres e tyne? Që kjo 5-6 cantë më isha, 3 kila 6 cantë. Prej sa vejni që të? Pi promit. A kemi shqitë cëtë të shkatë më në kanë shkë shqitë cëtë? Kemi shqitë po që të shmim dopt. Që të shmimin e dopt. Qëfar probleme keni ju se bojt në pagën prodhimin e ty ne? Po s'ki ku me dërzu një anë, më një kërkën një shmovin. Si s'ki dhe ku nuk i dhe me dërzu s'ki kërgjën. Për bërësi s'ka kërgjën. Në Shqipni, Macedonia atë jasë po i marë? S'ki drejt me dal ku me në rovesë kënë marrë, e kënë ndërprej. Se ka bojt një Shqipënijës, këto e ka bojt, po e kënë ndërprej. Ata po vinë për shosin, po? Po, ata po, pëbim. Që e pishku për të orë për ditë, shosh. Qëka mundet me po shtetit në lidhje me këta? E më thënë qësh mundet me ndiku shtetit? Po, shtetit me më gënë ndëgonët ati mi bloku pakas, ose mi e që të qmimin shakajnë ata për më smi pas. Drejt lirë me dalë në këtë mund, është të bëhë diqka për neva, dhere sa ti lëshon lirë, s'ka ko që. Dhe me thënë ata vinë ma lirë i shesin që mi? Kema li shola nga Krusha Madhe. Jene? Prodhus i regullt me qmime që vjetë katastrofë. Katastrofë me qmime me dhvetë. Sa po është kilogrami i dalë? Kilogrami 20 lokna, 8 lokna, 30 kg i ko,
Nero për shesë, Nero. E për kundër kësana, a keni interes? Kemi kompira, kompira kemi ble farën e kompirit Nero. 15-13 kila sot për shesëm në trek. Nuk ka interesim qytetarë? Ma le s'ka interesim, po as ka veç po kemi ku më shku se as një rojnë pushqit se këshem ponu ma. Qka po ndikon në ulljen e qmimit këtyne? Pse po ulljen qmimet? Pse s'po kemi këtë një? Rinia duli për jashtë, s'ka kush me hongër, ba dhe ova pra dhoti i sa dush. Këta veç më thënë, ja veç me dollë për jashtë, kush me hongë këta? Rinia shkoj Rinia, më ndër me thonë, boni nona rritë djolin, shkollohë baba, prindi, hek keq, ku po vjen hozër, se s'po ka perspektivë me jetu këtu, qërë, ku jemi ty najtë në plumën. Mund dhe shme më kallëzoj për hargjime tuja që i pon të këtë? Për hargjime tona, une për të kallëzoj sot, ka ku marrë të kënejna me qëtë kërë, i kom posë dikun ja 4.000 kilë lëkna. I kom hargju 50 euro naftë për krushës të këtë të këtu. Edhe këto, ato, ku për shkoj të shpia, pastër këtë. Nuk ka firë, logorijës për këtë. Asë nuk është të interesu për bujkin, As i madhe, as i vogli. Nuk keni ndonjë mbështetje prej shtetit? Jo, s'kemi sanë. Sanë s'kemi mbështetit. As në ka vanë. Kleje, do, puna jep, do. Shka po di, do. Fora, s'kemi? Jo, më forën. S'na ka vanë. Puna jep ka shti, sa më thona jo, sa është. Se u fëkciona s'ka për dreqin, pithojnë. Ne, se shumë në nësë, po nuk keni do më thonë për shtetje prej kur kujna heshtë? Jo, shumë shtetje, kajt me vetë. Falem dhe veqë. Shqitjet a kanë ra, a janë që do më thonë në krasë me pitin e kalum? Jo, pitin e kalum më konë ma di shka, ma tjetër si vjetë katastrofë. Katastrofën si vjetë. S'ka interesim prej shtë? S'ka interesim kush me blen i kile, po blen si skupitet me të Shqipnise. Qëtë lokon, ma herët, po ma herët e ka blet 80 cent i kile, sot 5 centi, 5. Eftës, e Qeveria Republikës e Kosovës, Ministria Tregtisë, do të ketë qasje në raport me seslin vendet e Eftës, po dhe në vendet e tjera të njëjtë, ose do të amojmë qasje në njëjtë, si që ato vende e kanë në raport me Republikën e Kosovës. Një kosishtë në kam kohët e fundit e kam mishësim edhe nga prodhus të peshkut në Republikën e Kosovës, se Maqedonia ka morë një vendim për ndalimin e eksportit nga Kosova në Maqedoni për si lanë parë të produkteve të peshkut. Këtë ankesë të prodhuesve tonë e kemi orientuar në vinë si që parashë marrëveshja e CEFTA-s në sekretariatin e CEFTA-s. Jemi duke prit feedback-un nga sekretariati i CEFTA-s dhe në momentin kur dhe të thëtë kjo mos marrëveshje nuk zgjidhet ashtu si që përcakton marrëveshja e CEFTA-s, atë Republika e Kosovës do të merë mosat të njëta edhe në raport me Republikën e Maqedonisë. Një kosisht i kemi përgatit dhe imit gatshëm shumë shpejt që të veprojmë edhe me masa për mbrojtjen e produkteve vendore e në këtë rast pemëve dhe perimeve, varësisht si që shohim edhe si që shohim tregun e Republikës e Kosovës, kërkesat nga prodhuesit tonë vendor, po Ministria e Tregtisë e Industrisë është e gatshme me data të caktuar, me marrë masa të caktuara në mbrojtje të prodhimit të vendore, këtë ras po flasë për pëmë dhe përim, e si do mos gjatë sezonit kur prodhusit të vendore mund me furnizu në mos të duhur tregun e Republikës e Kosovës.